Viktima e 28 e koronavirusit humbjet un pacienti 60 vjeçar vuante nga disa smundje zbulohen 14 raste të reja shumica të cilave në Kruj. Nesër rihapen bizneset mbi 27.000 të punësuar pritet të rikthehen në vendet e tyre të punës në masa të rrepta zgjatë orarit lëvizjes për qytetarët. Nëna dhe fëmijët që juan liridaljen duke pushtuar rrugët dhe sheshet e qyteteve nuk munguan baballarët dhe gjyshrit që thyen rregullat e izolimit. Sektori turizmit në kolaps si pasojë e izolimit nga pandemia, operatorët nga jugu në veri japin alarmin 80%. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinë, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Një tjetër pacient me COVID-19 i cili vuante nga disa sëmundje ndroi jetë në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë. 60 vjeçari është viktima e 28 e koronavirusit në vendin tonë. Testimet laboratorike konfirmuan edhe 14 raste të reja të infektuarish, pjesa më e madhe të cilëve në Kruj. COVID-19 regjistron viktimin e 28. 60 vjeçari prej dy javësh ishte në gjendje të rënduar shëndetësore në terapi intensive në spitalin Shefqet Ndroqi. I konfirmuar me COVID-19 në reanimacion, i cili vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese. Numri të infektuarve aktiv i shtohen edhe 14 raste të reja. Mes të prekurve të rinj është edhe një person në Brugun e Sigurisë së Lartë 313 në Tiranë. Në Kruj janë zbuluar 9 raste të reja. Në Tiranë 4 raste pozitive, mes të cilve edhe një në institucionin e vuajtjes së dënimit, dhe një rast i ri është raportuar në Shkodër. Të shëruarit e orëve të fundit janë të 7 nga Shkodra, nga të gjithë infektuarit në vendin tonë, numri atyre që kanë fituar betejën me koronavirusin arrin në 410. Janë 288 raste aktive me COVID-19, numri të shëruarve është më i lartë. Kjo tendencë tashmë vazhdon të jetë e qëndrueshme. Të dhënat nga dy spitalit COVID flasin për 36 pacientë në kujdesin e mjekëve. Gjendja e rënduar shëndetësore paraqitet për 6 mbartës të virusit, 4 në spitalin infektiv dhe 2 të Shefqet Ndroqi. Për të ruajtur të qëndrueshme kurbën e të infektuarve, epidemiologët shohin përmbushjen e masave mbrojtëse si armën më të rëndësishme në përballjen e suksesshme me koronavirusin. Shqipëria është në javën e 8 të përballjes me koronavirusin, megjithë zbulimin e rasteve të reja, Ministria e Shëndetësisë thotë se situata paraqitet e stabilizuar, por askush nuk mund të flasë me siguri se kur rreziku mund të quhet i kapërcyer. Ne do të lidhemi tani me epidemiologun Artan Simaku. Përshëndetje zoti Simaku. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë, mund ta quajmë të kapërcyer situatën e vështirë në Shqipëri? Atë të ka përcyer jo plotësisht, po që pjesa më e rrezikshme e epidemisë, pra piku dhe pjesa e mbi garkesës së spitaleve dhe fluksit të madh të rasteve ka kaluar. Jemi aktualisht që paraqitet një trend në rënje, i cili është trend i qëndrueshëm në rënje, do të thosha, dhe këto raste të reja që ju përmendët, shumica tyre janë kontakte të rasteve. Pra, për çdo rast të ri që zbulohet, kryet hetimi i zgjeruar dhe i kontakteve, dhe si që ta shumit sa këtyre janë kontakte. Atër, ecuria e epidemisë vlerësohet nga numri i ri i rasteve dhe nga, ajo që është tërbesore, nga numri i rasteve që kërkojnë shtrim në spital. Gjë që kjo është shumë e ullët dhe trendi është në rënje dhe i pacientëve që kërkojnë shtrim në spital. Dhe si që tha dhe shumë sakt në insert, më shumë se gjysma e pacientëve janë shëruar dhe çdo ditë rritet numri i pacientëve të shëruar që lënë spitalin. Doktor, Kruja është ndruar në një vatur problematike. Çfar masa shtes duhen marrë atje për të shkëputur zinxhirin e infeksionit? Masa tashmë janë marrë, është kryer mbyllja si që edhe është njoftuar dhe në media, është kryer mbyllja e vatrave, pra burimit infekcionit, që ishin ato aktivitetet e biznesit. Gjithashtu janë kryer dhe inspektime nga inspektoriati shtetror dhe vazhdon hetimi i zgjeruar dhe i thelluar për identifikimin e gjithë kontakteve të mundshme. Dhe vatra është drejt të mbylljes. Ju epidemiologët bëni projekcione të situatës. Si e parashikoni ecurinë e pandemisë në ditët e mbetura të prillit edhe në muajin maj?
Atëherë, duhet kemi parasysh një gjë që virusi ende qarkullon në popullatë. Dhe përderisa virusi qarkullon akoma në popullatë, personat të cilët janë më të rrezikuar, që janë mosha e tretë, duhet të vazhdojnë të qëndrojnë në karantinë. Pavarësisht masave lehtësuese që aplikohen për grupet e tjera, shtresat e tjera të popullatës, kjo grup moshë është veçanërisht e rrezikuar, sepse kjo është mosha e tretë, ka dhe më tepër probleme shoqëruese, pra sëmundje të tjera shoqëruese të shumë organeve. Dhe është, si që tha dhe me shumë sak në insertit tuaj, masat duhet të vazhdojnë. Mesazhi për popullatën është që pavarësisht masave lehtësuese, duhet të vazhdojnë në masat e distancimit fizik dhe social. Mbajtja e maskës dhe mbajtja e dorezave kur është e këshillueshme. Pra sepse rreziku nuk ka kaluar plotësisht. Jemi drejt të shuarjes naturale të epidemisë, por kujdesi duhet të jetë prapë maksimal. Doktor, siç e përmendët edhe ju, nga dita e nesërme hyn në fuqi regjimi i ri lëvizjes së qytetarëve, mbi 27.000 persona do të rikthehen në vendet e tyre të punës me rihapjen e bizneseve. Cila është këshilla kryesore për ta? Atëherë, është normale dhe e pritshme që me rritjen e masave lehtësuese të ketë dhe një numër rastesh të reja, një numër i vogël i qëndrueshëm i këtyre rasteve të reja, që e theksoj është normale dhe e pritshme. Por trendi është i qëndrueshëm drejt rënjes. Ajo që duhet të kemi parasysh, dhe për këto persona, këto shtresat popullatës që po përfitojnë nga masat lehtësuese, është që, si që thash, rreziku përsëri nuk ka kaluar, sidomos për grup moshën e tretë. Por nuk përjashtohet edhe për personat të tjerë, pra me moshë më të re, të cilët kanë mund të kenë sëmundje shoqëruese. Pra, pavarësisht lehtësimit të masave, distancimi fizik duhet të vazhdojë. Mbajtja e maskave duhet të vazhdojë. Doktor, unë ju falenderoj për të gjitha informacionet e transmetuara në këtë lidhje me Skype. Kemi qënë me doktorin Artan Simaku për të bërë një analizë të situatës në vendin tonë. Ne do të ndalemi me të tjera zhvillime. Nesër rihapin aktivitete 17 kategori biznesesh, por të gjitha subjekte duhet të nënshtrohen një planit të rrept masash mbrojtëse. Javën e arshme fillon edhe zbatimi regjimit të ri të lëvizjes, i cili do të jetë më i favorshëm për të ashtu quajturat zonat të gjelbra. Të ënën mbi 27.000 punonjës do të rikthehen në vendet e tyre të punës. Bizneset e cilave do t'u lejohen të rinisin aktivitetin ekonomik janë kryesisht të tregtisë me pakicë. Hapen dyqanet e veshjeve, këpucëve, elektroshtëpiakëve, argjendarit, parfumerit, mobilerit, dyqanet e pajisjeve elektronike dhe ato që shesin lule e kafshë shtëpiake. Duke siguruar kushtet e detyrueshme të higjienës dhe gjithashtu të distancimit fizik për të garantuar sigurinë e qytetarëve dhe punonjësve. Nga nesër edhe qytetarët do të kenë më shumë orë për të bërë blerjet e ditës. Do të zgjerohet fasha e lëvizjes për qytetarët nga 90 minuta në 2 orë. I vetmi shërbim transporti që do të lejohet përbrenda qytetit është ai taksi. Përveç elementeve mbrojtës si për shoferin dhe pasagjerin, taksive do t'u lejohet transporti vetëm një klienti, i ulupas në pozicionin diagonal. Përjashtim bëjnë rastet e shoqërimit të miturve apo personave me aftësi ndryshe. E hëna 27 prilli do të jetë ndryshe për zonat e cilësuara të gjelbërta, ma asë një rast infektimi. Për banorët i Gjirokastrës, Dibrës, Përgradecit, Përrenjes, Librazhdit, Sarandës, Himarës, Delvinës, Konispolit, Finiqit dhe Divjakës do të ndiqet një regjim i ri i lëvizjes. Lëvizja e pensionistëve do të jetë nga ora 6 deri në orën 8 të mëngjesit. Qytetarët e tjerë do të lëvizin nga ora 9:30 në orën 17:30 të shoqëruar, jo më shumë se me një person në krah. Parqet do të vazhdojnë të jenë të mbyllura edhe për 14 ditë, sa i takon mjeteve private të transportit. Ato do të lejohen të qarkullojnë pa autorizim, vetëm brenda qarkut apo bashkive përkatëse, nga ora 9:30 deri në orën 17:30, vetëm me një pasager. Ende nuk ka një vendim se kur do të nisë shkolla, apo kur do të hapen baret, restorantet, parukerit dhe berberat. Paraditja e të dielës ishte nënave dhe fëmijëve, rrugët, sheshe dhe parqet u pushtuan nga të veshlit që shijuan lirë daljen pas izolimit të gjatë, por nuk munguan edhe baballarët apo gjyshrit që thyen rregullat e izolimit. Kjo e dielë shënoi ditën e dytë të lirë daljes për fëmijët dhe nënat. Por rrugët kryesore të Tiranës të mbushën me të vegjël dhe jo vetëm.
Dita me djeli ishte një kohë perfekte që fëmijët ta shijonin paraditën, duke shëtitur dhe duke u argëtuar me lojra. Ne po luanim me top, me skuter dhe duke luajtur me pallaska. Po jeni djeli në traktor rrezikuar tani që dolet apo i keni marr masat mbrojtëse? Kemi marr masat mbrojtëse. E keni luajtur disa kimi sot me fëmijët? Po. Sot kemi dalë që në orën 8 pothuajse. Sot them të drejtën kam bërë më shumë sport duke ecur. Si jeni? Shumë. U kënaqët sot? Po, shumë. Ishtë në zilë me së ti? Po, pak. Pak? Po, që ka një lozër e tani? Tani lozëm topa djekësi edhe me bicikleta. Në mbrojtur, në jeni të rezikuar? Ja, jo. Sepse jemi në mbrojtur dhe nuk është e kemi shumë fri. Planë të unë e bëj një kështë njëllë. Po bëj një kështjel. Disa prej tyre shprehen si mungon shumë shkolla. Ju ka marrë malli për shkollë? Shumë, po më shumë da ka marrë malli të shkojmë atje. Nuk munguan edhe këtë të djelë babalarë gjyshur të cilët thyen karantinën, pavarësisht se Liridalia ishte lejuar vetëm për nëna dhe fëmijët. Ja sa dollëm. Sa dollëm. Dhe sa do rrini? Ne ja dhe gjysmore, po, një, më tepër, ja. Po, mamaja është në shtëpi. Edhe keni dalë juve? Sot, po, në ka punë të shtëpisë. Në ti e dollëm, po, me që janë dy fëmijë, me kujdesin e fëmijëve. Edhe, po, në djeni të rezikuar? Po, ja, kemi marë maskët. Në sheshet kryesore të Elbasanit veç fëmijëve, kishte edhe të moshuar që thyen rregullat duke mos ruajtur distancimin social. Edhe në fjerë sheshet dhe parë që të mbushën më fëmijë. Në Shkodër veç fëmijëve, qytetarë të shumë ndolën për të shijuar ditën me diell. Në Kruj duke se orari i Liridaljes u respektua, në rrugë sheshe u pam vetëm nëna dhe fëmijët. Është nevojshme për kalamajt që do mos dalim në qytë. Në Korç, paraditja e diellës u shfrytëzua nga të gjitha moshat. Edhe në qytetin e Beratit, panorama ishte e njëjtë. Sindikata e infermierëve kërkon rritjen e pagave për ata që janë në vijën e parë të frontit të luftës me koronavirusin. Sipas kreut të sindikatës Sabri Skënder, infermierët janë më të rrezikuarit pasi janë në kontakt të drejtpërdrejtë me pacientët e infektuar. Infermierët që janë në frontin e parë të luftës me COVID-19 janë kontingenti më i rrezikuar për të prekur nga infeksioni. Sipas kreut të sindikatës Sabri Skënderi, mungesa e theksuar e mjeteve mbrojtëse ka bërë që deri më sot të kemi 45 infermierë në shkallë vendit të infektuar, pjesa dërmuese në zonat rurale. Infermierët shqiptarë, ashtu si në gjithë botën, janë në vijën e parë të kësaj lufte. Ku ne kemi parë së raste të smurësh, të shtruar dhe me diagnozat të tjera në përspitalet e rrethëve dhe në kontaktet e para, kemi pasur dhe kontaminim të infermierëve. Janë 45 infermierë të infektuar. Infermierët kanë nevojë për më shumë mjete mbrojtëse. Ne kemë marrë të dhëna nga infermierë nga Shkodra, nga Lezhë, nga rrethet tjera që nuk i kishin të pajisjet me shumicë për të realizuar shërbimin dhe kujdesin shëndetësor ndaj pacientëve. Skënderi thot se apeli i sindikatës pak muaj më parë për rritje të pagës nuk është marrë në konsiderat nga autoritetet. Ne kërkuam vlerësimin dhe rritjen e pagave të infermierëve, përmirësimin e kushteve të punës dhe sigurimin e gjitha mjeteve mbrojtëse. Kjo nuk u morë në konsiderat. Në të gjithë sistemin shëndetësor në rang vëndi, operojnë 13.000 infermierë. Risku për të infektuar mbetet i lartë, pasi ata i japin ndihmën e parë të prekurve nga koronaviruse. Turizmi është sektori më i goditur nga pandemia e koronavirusit. Operatorët nga jugu në veri thonë se situata shumë shqetësuese dhe se shpresa për minimizimin e dëmeve mbetet e turistët vendas. Izolimi i vendit nga COVID-19 ka goditur rënd sektorin e turizmit. Sa i përket Vlorës, edhe atje sektori hotelerisë duket se është në kolaps. Problemi kryesor janë të punësuarit në këtë sektor, që tashmë përballen me vështirësi të shumta. Ishte një shok i madh për neve se erdhi në muajin mars, po prisim ishim përgatitur totalisht për hapjen e sezonit dhe të gjitha në atë moment ra kjo pandemi. Dhe kjo solli frenimin me njërë të gjitha anxhesive, kancelimin e grupeve totalisht të tyre dhe na vuri një krizë të madhe dhe me punojësit tanë që ishim pregatitur për hapjen e sezonit turistik. Pra është një kosto e madhe, kosto punëtorëve, kosto financiare dhe te kjo duke parë dhe që kjo gjë nuk e dim sa do zgjasë, duke parë që edhe kufit nuk janë funksionant, atëherë me gjithmonë të duhet një paketë që siç po bëhet specifik për sektorin e turizmit. Shpresat janë tek turistët vendas dhe lehtësimi i masave për të shpëtuar sezonin e verës.
Ndërkohë operatorët turistik raportojnë për anullime masive të rezervimeve në masën 80% në qytetin e Shkodrës dhe në Theth. Parashikojmë një sezon turistik të kompromenduar tashmë me një zbritje të numrit të turistëve, sidomos zonat më të goditura do të jenë, besojmë që do të jenë zona e Thethit dhe zona e qytetit të Shkodrës. Kanë pasur shumë anullime të udhëtimeve, më të shumta janë në qytetin e Shkodrës për turizmin kulturor. Janë anulluar në një masë të madhe, më të them 80-90% të këtyre janë anulluar. Dhe po ashtu edhe zona e Thethit, siç e përmenda, janë goditur më rëndë. Me më shprehet se shpresa e vetme e këtij sezoni është hapja e kufive me vende të fqinje për të minimizuar dëmet e shkaktuara nga pandemia e koronavirusit. Fillimit të pandemisë, policia është vënë në gatishmëri, ndërsa infektivët përballen me vështirësi të shumta në teren. Kleada Kabashi është një prej vajzave me uniformë e cila tregon se jo gjithmonë qytetarët janë mirëkuptues për rregullat e izolimit. Kleada Kabashi nga fshati Shtermen është një punonjëse e patrullës së përgjithshme të policisë në Elbasan. Çdo ditë ajo përballet me rrezikun e virusit COVID-19 me qëllim garantimin e sigurisë për qytetarët. Të jesh një punonjës policie është një sakrificë. Policia e shtetit, ne si patrullë përgjithshme, kur në vendin tonë dhe në të gjithë botën jemi në gatishmëri të plotë për mbrojtjen dhe sigurimin e jetës të qytetarëve. Qytetarët largohen nga parku. Gjatë kohës që është në patrullim, Kleada tregon për Vision Plus se detyra e saj është bërë më e vështirë pasi shumë qytetarë nuk i zbatojnë oraret e lirëdaljes. Doja të zotëri largohuni nga parku. Një pjesë e qytetarëve mirëkuptojnë këtë pjesë pasi janë të vetëdijshme që e kanë thyer rregullin, por ka edhe pas raste që të cilët nuk e kanë pritur mirë. Për Kleadën, edhe pse vëmendja e policisë në këto ditë është fokusuar tek respektimi i masave nga ana e qytetarëve, lufta ndaj krimit vijon të mbetet një prioritet. Izolimi duket se i ka afruar më shumë qytetarët me librin, këtë fakte konfirmojnë shtëpitë botuese sipas të cilave është rritur ndjeshëm shitja e librave. Izolimi ka nxitur leximin, këtë pohojnë shtëpitë kryesore të botimit në Tiranë. Botimit Living, edhe pse Shqipëria është në javën e 8 të izolimit, nuk e kanë dalur punën për asnjë ditë. Kërkesat janë rritur dhe të gjithë ata që kanë dashur të kalojnë këtë periudhë të vështirë duke lexuar titujt të rinj kanë mundur ta bëjnë porosin online dhe libri u ka mbërritur në shtëpi. Dashamirësit e librit janë munduar që në një mënyrë apo në një tjetër të marrin kënaqësinë që u jep libri. Kështu që nëpërmjet faqeve tona online ata janë updateuar për titujt e rinj që kanë dalë apo do të dalin, si dhe janë përpjekur të përzgjedhin që ne t'ua dërgojmë. Por në asnjë moment, domethënë nuk janë shkëputur. Ata kanë qenë gjithmonë pranë nesh, edhe këtë e shohim nga feedbacku që marrim ne në faqet tona në internet. Për të qenë sa më pranë lexuesve, Living ka sjellë një tjetër risi, formatin e librave PDF, që është lehtësisht i aksesueshëm. Ndërsa zhanri më i pëlqyer nga lexuesit mbetet romani. Do të përmendja 2-3 tituj, siç është Kapitan Koreli, Madam Shik, Parajsa e Bardh, librat e cilët i kemi edhe këtu, Arminuta e Kthyera. Këta janë tituj të cilët janë preferuar më tepër gjatë kësaj periudhe. Libraritur i thyen në punë në javën e dytë. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Vazhdo të takojmë në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.